Tani kërkesa e prokurorisë për lidhur me dy deputetët e Kuvendit të Shqipërisë ka dy aspekte. Aspektin e saj formal procedural dhe aspektin e përmbajtjes. Lidhur me aspektin formal procedural, Partia Demokratike në mënyrë koherente ka qenë gjithmonë në favor të kërkesave të prokurorisë për çdo antar të kuvendit, në mënyrë që ata të shkojnë para drejtësisë si çdo qytetar i këtij vendi. Ky ka qenë një qëndrim koherent për 10 vjetësh i Partisë Demokratike. Madje 3 vjet më parë ka qenë Partia Demokratike që ka propozuar një ndryshim kushtetues sipas cilit çdo deputet duhet të kishte të njëjtin standard për të gjykuar në mënyrë të barabartë si çdo qytetar i lirë i këtij vendi. Dhe ka qenë Partia Socialiste që e ka refuzuar. Në rast se Partia Socialiste do ta kishte pranuar në atë kohë amendamentin kushtetues, sigurisht që sot nuk do kishte fare nevojë as për kërkesë të prokurorisë për t'ia dërguar parlamentit dhe as që të mblidhej ky këshill. Standardin i Partisë Demokratike ka qenë një standard europian prohetimit në mënyrë koherente dhe të qëndrueshme. Një standard që shkon drejt sundimit ligjit, një standard që shkon drejt funksionimit të institucioneve demokratike në mënyrë që institucionet të jenë të besueshme, por po ashtu dhe hetimi që del nga këto institucione të jetë i besueshëm. Kaq për sa i përket anës formale, procedurale të kërkesës së prokurorisë. Lidhur me anën e përmbajtjes, Partia Demokratike e ka bërë të qartë se ajo dhe gjithë qytetarë shqiptarë e shohin këtë çështje si një përpjekje parë për të mbyllur një orë më parë çështjen ndaj kryetarit të kuvendit. Partia Demokratike e ka theksuar se çështja nuk ka filluar në datën 3 mars 2015. Çështja ka filluar 6 muaj më parë, kur kryeministri dhe ministri i Brendshëm, respektivisht kryetari i Partisë Socialiste të gjithë Shqipërisë dhe kryetari i Partisë Socialiste për Tiranën, shmangën prokurorin për 6 muaj dhe në datën 3 mars 2015, kur prokuroria filloi çështjen, ata dolën njëri mbas tjetrit dhe u than shqiptarve se këtu çështje nuk ka. Ndaj dhe për Partinë Demokratike dhe për gjithë shqiptarët është e qartë se një hetim i kësaj afere, i kësaj çështje, të numrit 2 të shtetit dhe numrit 1 të ekzekutivit nuk mund të jetë i besueshëm për aq kohë sa numri 2 i shtetit mban postin. Ai duhet të shkojë para drejtësisë ashtu si çdo qytetar i thjesht i këtij vendi, pa funksionin e kryetarit të kuvendit. Ndaj dhe qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë, ai do të vazhdojë të jetë i njëjtë. Ne kërkojmë që kryetari i kuvendit të jap dorëheqjen, të shkojë para drejtësisë si qytetar i thjesht në mënyrë që hetimi i prokurorisë të jetë i besueshëm dhe i pranueshëm për Partinë Demokratike dhe për gjithë qytetarët. Ju faleminderit.